e vënë në alarm, policia bosnjake ka nisur menjëherë një hetim, pas lajmit se Milorad Dodik ka kaluar kufirin drejt Serbisë, pavarësisht se ndaj tij ishte lëshuar mandat arresti. Një gjykat vendase urdhëroi paraburgimin dhe lëshoi një urdhër arresti për liderin e Republikës Srpska, si dhe për kryeministrin e këtij entiteti, Radovan Vićković, dhe presidentin e parlamentit, Nenad Stevandić, që të gjithë ata të vendosur në lupën e drejtësisë për shkak se refuzuan të përgjigjen thirrjeve për të marrë në pyetje nga prokuroria. Flet arresti që është aktualisht i vlefshëm për territorin e Bosnjë-Hercegovinës i detyron të gjitha agjensitë policore në vend që të arrestojnë Dodikun, Vićkovićin dhe Stevandićin në momentin e parë që ndeshen me ta dhe t'i dorëzojnë policisë gjyqësore. Kjo vlen edhe për policin kufitare, pjesëtarët e së cilës gjejnë dhe ndalojnë pothuajse çdo ditë persona për të cilët janë lëshuar urdhër arrest nga disa gjykata të vendit gjatë kontrolleve të rregullta të kalimit të kufirit. Por pavarësisht urdhër arrestit, Dodik ja arriti të kalonte kufirin pa pengesa të hënën dhe të paraqitej në Beograd, ku u shfaq në krah të Aleksandar Vučićit në një tubim qeveritar. Pak ditë më parë, një grup deputetësh të Parlamentit Evropian i bën thirrje shefes së diplomacisë së BE-s, Kaja Kallas, të ndërmarrë hapa të menjëhershëm për të vendosur sanksione ndaj Milorad Dodik. Përmes një letre të nënshkruar nga 28 anëtarë të parlamentit, zonjës Kallas i kërkoi ndëshkimi i Dodikut për veprimet e tij të fundit, që synojnë ndarjen e Republikës Srpska nga Bosnja-Hercegovina.